Lulizim Basha nxjerr videon dhe bën kërkesën urgjente për SPAK. Ne presim drejtësi. Kryetari i Partisë Demokratike Lulizim Basha kërkon ndëshkim të autorëve të asaj që e quajnë masakër zgjedhore. Me anë të një postimi në Facebook, kreu i Demokratëve thotë se edhe raporti OSB Odir kërkoi atë që ka deklaruar Partia Demokratike. Lulizim Basha shkruan: 25 prilli ishte një masakër zgjedhore. Këtë e dinë të gjithë shqiptarët. Të konfirmon edhe OSB Odir. Partia Demokratike ka depozituar 185 padi penale në SPAK dhe në prokurorit e retheve për krimet zgjedhore. Ne presim drejtësi sepse shqiptarët meritojnë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pa u ndëshkuar autorët e kësaj masakre, pa u kthyer legjitimiteti në vend, nuk do të kemi një pushtet të njerëzve për njerëzit, por sundimin e një pakice të korruptuar që varfëron dhe shpopullon Shqipërinë.